Së gjithë rishikuesve, takohemi në kohë për të zgjuar, nisim leximin e faqeve të para të gazetave, Gazeta Shqiptare. Replikat për Bregovicin, Rama e bën kriminal pa asnjë fakt. Kryeministri replik për këngëtarin, debati me kritikët se pse e barazoi me Dua Lipën. Histeria vazhdon, por jo, unë nuk kam barazuar hiç fare Dua Lipën me Goran Bregovicin, por kam thënë me një shembull të vërtetën e hidhur se të barabart njësoj krejt janë ata që shajnë e malkojnë në serbishta në Shqip, artistët e sportistët me emër të palës tjetër. Strehimi afganëve, qeveria vënë në dispozicion fondin 6.7 milion lek. Rekonstruksioni i godinës QKPA për kapacitetet akomoduese. Qeveria miraton fonde për shtimin e kapaciteteve pritse në qendrën kombëtare të azil kërkuesve në Tiranë. Nga Valentina Madani në faqen 2 të Gazetës Shqiptare. Ishte përndjekurit, zbardhet lista e re me emrat e 6.280 përfituesve. Ministria Financave jep edhe 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin. Dokumentet, ja ku duhet të dorëzohet certifikata dhe prokura. Nga Voltisa Duro. Flet eksperti Erion Muça, punësimi të huajve, vendimi duhur për profilet e punëve me formim elementar. Raporti, Departamenti Shtetit, Siri Amerikanëve, shmang në Shqipërinë, kujdes për shkak të krimit në Lazarat. Masakra në Lushnjë, ekzekutimi Bledar Muçës dhe plagosja e 4 të tjerëve, autorët që luan me 20 plumba kalashnikove. Listat e reja, emrat e pensionistëve që do të marrin shtesat. Agjencia Kadastrës, pronarët që duhet paguajnë tokën. Dhe shkrim tek opinionet, nga Ben Andoni, besimi korrupsionin në Afganistan, Duart Rokicit në Shqipëri e Serbi. Nga Bislim Ahmetaj, njerëz të ndryshëm, fatet të ngjashme. Çfarë faqe pare Gazetës Shqiptare, shkojmë tani tek panorama. Si përfitohen, zbardhen 7 vendimet për kompensimet e pensionit nga çmimi i bukës dhe shtesa e pagesës si kurë familjar. Gazeta zbardh 7 vendimet e qeverisë për kompensimin e masës së pensionit. Janë 140.000 pensionistë që marrin shtesën si aplikohet. Pse e mbështet SBA dhe jo BE, Vučić tregon sekretet për Ballkanin e hapur, Rama vion polemikën për Bregovic. Kryeministri përgjigje akuzave, nuk ka barazuar hiç fare Dua Lipën me Goran Bregovicin. Jemi ne apo me armikun? Djali Fadil Paçramit tregon sulmin e Enverit në takimin e marsit 73. Çfarë na tha babai? Agim Paçrami tregon muajt pas festivalit të 11, takimi i Paçramit me Hoxhën dhe kur nisi goditja, dyshimi për survejimet. Lidhja me bandat, çfarë fshihet pas përgjakjes Lushnjës, kush ishte viktima e atentatit? Pandemia, edhe vaksinat në Shqipëri do njihen nga vendet e bashkimit Europian. Njoftimi i Departamentit Shtetit, COVID-19 dhe Lazarati, SBA ja rreziqet për udhëtimet në Shqipëri. Lam të mirë rapi i tabakve dhe një tërheqje vëmendje ndaj nipërve pran namazgjas, nga mentor Petrela. Basti elektoral i Biden me Afganistanin, nga Eduard Zaloshnja. Nga fitim zekësi e pamoralshme e Ramës në pranimin e Afganëve. Nga Plumnako, vrasja në Lushnjë dhe shtresa e mesit. Ishte faqe parë Gazetës Panorama, mbrim tani tek Telegraf. Shqipëria nuk është pengi nacionalizmave, por e qeverisjes korruptuar dhe drogës. Ushqimet po helmojnë shqiptarët, AKU flegjum. Komisioni Europian për Ushqimet jep alarmin se në hojët e mjaltit janë zbuluar substanca farmaceutike të infektuara që futen në grupin e pesticideve me efekte kancerogjene. Departamenti Amerikan i Shtetit dash mesazh shtetasve amerikan, bëni kujdes në Shqipëri për shkak të COVID-19 dhe të krimit e dhunës. Kryebashkiaku i Marës, Jorgo Goro, tender në fund të gushtit për të pastruar plazhet për vjeshtë dhe dimër, ja gafa me dokumentat.
Arben Malaj, iluminizmin e ka vrar pushteti absolut që bazohet të kapja shtetit, mungesa e formimit bazik dhe mendimi alternativ. Mjeku në familje, ja se zemra mund të mbrohet nga diabeti, këshilla për të cmuarit me veshka dhe rreziku për të prekurit nga astma, tumorët si mund kurohen pa operacione e kimioterapi. Mos marveshja e Ismail Kadares, si e sulmuan gruan e bukur, njerëzit e ditur dhe mbrojtën ata pa shkoll. Ramize Gjebreja, shkaqit e ekzekutimit mafioz, gjyqi qiftit mistik dhe qëndrimet e Zahos, Shefqetit dhe Usni Kapos. Opinione dhe komente nga Angel Musaj, mirënjohje luftëtarit Rizat Serova, heroi popullit. Hyçmet Zane, përse flasë shkruaj për çamërinë. Ishte e Gazeta Telegraf, shkojmë tani tek MAPO. Pandemia dhe kriminaliteti, SBA thirrje e qytetarëve të saj, bëni kujdes në Shqipëri. Shteti modern shqiptar si pas konceptit të Branko Merxhanit. BE Shqipëria së shpejti në sistemin digital të certifikatave të vaksinimit. Levizia e lirë, Shqipëria cila ka përdorur si vaksinën kineze, por dhe ato të njohura nga BE si BioNTech apo AstraZeneca, nuk është ende pjesë e sistemit të certifikatës digitale COVID të BE-s. Totalitarizmi, pse mbetet ende shumë aktuale, ferma kafshëve e George Orwellit. Globalizmi, lëvizshmëria sociale, ilaçi i dur ndaj dallgëve të populizmit. Diplomacia, Washingtoni dhe Moska përplasen në Tiranë për Aleksej Navalni. Pandemia, shifra rekord, 800 raste të reja dhe 2 viktima në 24 orët e fundit. Kosovë, Ferizaj, vrasja, revoltë domosdoshme për ndaljen e vrasjes së grave. Nga Arben Malaj, një kryeministër që etiketon fashist kritikët e Bregovic, rrezik real për vendin. Nga Gjergj Meta, duam të luftojmë krimin organizuar? E kishte faqa e parë e MAPO-s. Mi në kohë për të zgjuar Berisha, i trembet përjashtimit nga parlamenti dhe kërkon revolta në shtator, jemi te Gazeta Sot, u bën thirrje qytetarëve të ngrihen për rrëzimin e qeverisë. Tritan Sheu dhe ithtarët e Berishës në sulm ndaj Dash dhe Blinken, deputeti demokrat kritikon ashpër amerikanët për raportin mbi Lazaratin. Tirana fush betejë mes SBA-s dhe Moskës, ambasada ruse sulmon jurikim për Navalnin, i kërkon të mos ndërhyjë në punët e brendshme. Venite në planet e Metës, nëse presidenti refuzon qeverinë e re, Rama vion detyrën me ministrat aktuali, ja parashikimet juridike. Socialistët paralajmërojnë se nuk do të njojnë asnjë akt bllokues nga Meta, hyn në lojë parlamenti nëse refuzohet qeveria e re. Asambleja e Partisë Socialiste pritet të sjellë furtunë në administratë, baza dosje me ankesa për drejtorët pritet shkarkime në shtator. Monika Kryemadhi braktis LSI-n, Petrit Vasili merr frenat e partisë dhe përgatit të rinj për luftë me qeverinë. Vaksinat nuk japin efekt, dyfishohet numrit infektuarve, kreu OBSH-s në Tiranë kundër vaksinimit të detyruar. ISSH nxjerr shifrat mbi 23.000 naftëtar, metalurg dhe minator përfituan pension suplementar, pritet të shtohen kategori të reja. Komenda analizë nga Pandeli Bardhi, zjarret më të rrezikshëm ndizen nga temperaturat e larta në kokën e politikës. Nga Piro Prifti, ëndra amerikane, po shqiptarët a kanë një ëndër shqiptare. Nga Bardhyl Bejko, Petrit Vasili lëshon kushtrimin, ngrihuni dhe kafkat thye juani. Ishte faqa pare Gazetës Sot. Ne do të shkojmë tani tek tema. Rama dhe Basha përballë vendimeve të vështira, ethet e ditëve të fundit të gushtit. LSI drejt shkrirjes Monika Kryemadhi braktis kampin e LRI-s në Jal. Shakaja me Ezanin nxjerr në sipërfaqe presionin fetar mbi lirinë e shprehjes në Shqipëri.
Si po e mohon Partia Demokratike dekriminalizimin pas goditjes së Berishës nga SBA, basha para bombës së Dash, jo bashkëpunime personat non grata larg politikës. Vrasja e dhëndrit të Mustaqe Kuqit rizgjohen fantazmat e së shkuarës të përplasjeve me bandën e Lushnjës. Raportet sekrete pas prishjes me Pekinin për Hysni Kapon, kur u larguan nga Pashalimani, kinezët na kërkuan falje. Nga mero baze, fyerja reale që I bëjnë Lazaratit. Alfred Peza, 10 mitet e rreme opozitare për non gratan e Sali Berishës. Nga Ylli Pata, Navalni, korrupsioni dhe Afganistani në Tiranë. Nga Ilir Ibrahimi, e kam kritikuar Ramën sa ka mundur, po për Bregovic po sulmohet nga mosdia dhe inati. E kjo ishte paqja parë e gazetës Tema. Shkojmë tani tek gazeta Liberale. Rreziku Delta. Përhapja me shpejtësi e variantit Delta ka sjellë një shifër rekord të infektuarish me COVID. Dy qytetarë kanë humbur jetën dhe 800 janë infektuar në 24 orët e fundit. Si pjesë e planit për përballimin e valit të tretë, shihet vijimi I vaksinimit masiv edhe gjatë shtatorit. Rimëkëmbja pas pandemisë kërkon ndërhyrje radikale në ndërdisiplinaritetin e programeve. Marion Tyne, King's College, London. CIA, terroristët që rrezikojnë Shqipërinë. Shqipëria rrezikohet nga mbi 65 organizata terroriste përfshirë ISIS dhe gardën revolucionare iraniane. Atentati në Lushnjë, makina e autorve ishte vjedhur në Vlorë. Makina u gjetë djegur në Thanasaj të Lushnjës disa orë pas krimit. Në nga ndryqim kulla, mikpritja shqiptare. Ana Palacio, problemet që e presin bashkimin Europian pas largimit të Merkel nga drejtimi I Gjermanisë. Blendi Lami, tërheqja Amerikane dhe ekspozimi I Shqipërisë. Ishte faqja parë e gazetës Liberale. Kalojmë tek fjala. 300 familje në 10 orë bëhen me apartamente të reja. Pasohet e tërmetit. Kryeministri Edi Rama, shoqëruar nga kryetari I Bashkisë Tirana Rion Veliaj dhe ministri I Rindërtimit Arben Ametaj, kanë inspektuar kantierin e një qendre tjetër urbane ku do të jetojnë 11.000 banorë, ndërta janë edhe të dëmtuarit nga tërmeti. 10 kompanitë më të mëdha në Shqipëri në 2020-ën, të ardhurat fitimi dhe kontributi fiskali tyre. Covid, Vučić, Amerikanët e mbështesin Open Balkan, Europianët me rezerva. Kreu I OBSH-s në Shqipëri, situata delikate, jo vaksinimi detyruar. Nga këta të katër, një e gjysmë janë në jetë, nga frokë qupi. Plag plumbash dhe veshje të langosura me gjak. Intervista Shqipëria me sytë një franceseje. Ishte gazeta fjala dhe mbërrim tek panorama sport. E gbo Osmani intrigant e la Tiranën jashtë Europës. Replika, ish trajneri shfryndaj drejtorit me dallavere shkatroi harmoninë në ekip. Tipa si ai kënaqen kur mbijetojnë dhe jo kur fitojnë titullin. Merkatoja e yjeve PSG tenton Ronaldon, Reali ofert 160 milion euro për Mbappé. Befasit të Tirana, Çelhaka të Legia për 250.000 euro, Genta Lili lë futbolin. Me sfushori për forcim ose miliona, Partizani syt nga mala. Dje gjyqi pra paskenat me Bajramin, Federata Shqiptare e Futbolit pret vendimin më 31 gusht. Kruja sfidon të utën, Superkupa vjen në Shkodër. Martini ka shumë dilema për formacionin, me sfushori me blerit e reja mund t'ja dalim.
Kampionët e Italisë, Korea pran Interit, blokohet edhe Beloti. Diaz dhe Menja, dy fantazistët e rinë të Milanit. Arsenali synon Konten, Arteta ka një muaj kohë. Bayern më I paguar se Leva, ja kontrata e Joshua Kimishit. Pike shpirti Barçës, por e kanë lënë gjunjët. Qemurtari, bashkia ja beson sërish Idrisit. Ishte Panorama Sport. Shohim edhe njëherë titujt e gazetës shqiptare. Replikat për Bregovicin, Rama e bën kriminal pas një fakt. Kryeministri replik për këngëtarin, debati me kritikët se përse e barazoi me Dua Lipën. Histeria vazhdon, por jo, unë nuk kam barazuar hiç fare Dua Lipën me Goran Bregovicin, por kam thënë me një shembull të vërtetën e hidhur se të barabartë njësoj krejt janë ata që shajnë e mallkojnë në Serbishtan Shqip, artistët e sportistët me emër të palës tjetër. Strehimi afganëve, qeveria vënë në dispozicion fondin 6.7 milion lek, rekonstruksioni godinës e QKPA-s për kapacitetet akomoduese. Qeveria miraton fonde për shtimin e kapaciteteve pritse në qendrën kombëtare të azil kërkuesve në Tiranë. Ministria Financave jep edhe 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin ishte për ndjekurit, zbardhet lista e re me emrat e 6.280 përfituesve. Dokumentet ja ku duhet të dorëzohet certifikata dhe prokura. Flet eksperti Erjon Muça, punësimi të huajve vendimi duhur për profilet e punëve me formim elementar. Departamenti Shtetit të Thirrjes Amerikanëve shmangni Shqipërinë kujdes për shkak të krimit në Lazarat. Masakra në Lushnjë, ekzekutimi Bledar Muçës dhe plagosja e katër të tjerëve, autorët qelluan me 20 plumba Kalashnikovi. Listat e reja, emrat e pensionistëve që do të marrin shtesat. Agjencia Kadastrës pronarët që duhet të paguajnë tokën. Opiniona. Gaben Andone, besimi e korrupsionin në Afganistan duar trokicit në Shqipëri e Serbi. Gabislim Ametaj, njërës të ndryshëm fatet të ngjashme. Dhe kjo ishte edhe Gazeta Shqiptare. Tu kemi përfunduar leximin e gazetave për ditën e sotme e mërkur 25 gusht.